Buongiorno. Oggi dobbiamo lavorare con gli esercizi della prima unità che si trovano nella pagina 95 del vostro libro. Sot, do të punojmë me ushtrimet e kapitullit të par, që i gjejmë në faqen 95 të librit tuaj. Quaderno degli esercizi. Completate il cruciverba. Pra duhet të plotësojmë fjalë kryqin, të cilin e gjejmë pikërisht në faqen 95 uh, prima di tutto vengono date delle delle frasi, delle definizioni uh, tramite le quali dobbiamo completare le caselle orizzontali. La prima frase. Giulia scrive messaggini a tutti con il pra Giulia u shkruan mesazhe të gjithë me me çfarë? Nëse kujtoheni nga teksti që morëm, kemi marr, Giulia shkruan mesazhe me celular. Hm? Mm? cioè la parola che dobbiamo usare per completare questa frase è proprio la parola cellulare. C Ce e l u l a r e. L'altra frase. Che bello puntini puntini gli amici? Hm? Mm? Sa bukur miqt? Sa bukur çfar? Të takosh miq, të ti ti, ti shohësh sërish Se di nëse mbani mend apo jo, por kemi marë foljen vedere, a? Por në rastin tonë është ri vedere, sepse ne i rritakoj misht. Dhe edhe diçka. është një fenomen në gjurën italiane që funksionon ashtu si kurse dhe në Shqip, kur foljeve u vendosin parashtesën shtesën ri, tregojnë për sëritjeve primi. Dhe në rastin tonë, nëse vedere ka kuptimin të shohësh apo të takosh dikë, e para primë nga parashtesa shtesa ri, kjo merë kuptimin Rita coidico e ta sorrisci dico, Pra, no, no, cutine dut, no, piccane dut, due tapplozzoni me fialan rivedere. Rivedere. Che bello rivedere, gli amici. Comunque, se non siete in grado di completare le caselle, passo dopo passo, cominciate da quello che a voi sembra più facile. Pra, no, se non godini ne giù dieci tapplozzoni, kutit si pas radhës, mund të njësni dhe nga ju që juve ju duket me letë. Pasjamo në la terca fraze. Amo lecione d'italiano. Un dua mësimet e italishtes. Dua qfar. Come gja vedete, si trata di una parola con quattro lettere. Io vi aiuto dicendovi che um, si tratta di un'azione. Eh? Uh, io amo Fare, pra unë dua të bëj mësimet e italishtës, dua të zhvillohi e, mësimet e italishtës. La quarta frazen, il primo gjorën di skuola, konosko nuovi ditën e partë të shkollës, unë një tërin. Qfar? Miq, apo jonë? Konosko nuovi amici. Pasiamo adesso. Nelle frasi verticali, cioè nelle, nella, nelle caselle verticali, meglio dire. La mia materia preferita è la cosa. Tra l'onda ime e preferur ush si tratta di una casella che contiene queste lettere. E, R, F, A. La parola che ci viene in mente è proprio la materia della geografia. Geo. Grafia. E l'ultima frase. Io e papà prendiamo il ogni mattina. Un, the babbaim, marim, jdomoges, C Il, trenno, il, trenno. Queste sono le parole tramite le quali dobbiamo completare proprio il cruciverba dell'esercizio numero uno. Passiamo adesso nell'esercizio numero due. Scusate, nell'esercizio numero due. Abbinate le battute dei mini dialoghi. Pra combinoni ose lidni e mini dialogut. Le prime caselle, quelle in blu, sono Ciao, sei nuova no? M? è ieri, re apo io. Benvenuto. Io sono Roberta. Mirse qardhur. Unë jam Roberta. abiti ku i vicino? Banon këtu afer? Dove lavora il tuo papa? Ku punon, baba yt? Torni a kaza in makina? A kse esh në shtëpi me makin? Konoshi gjalli altri studenti? A i nje tash studentët e tjerë? Në le altri kazelle, le batute sono. No, fuori qita? Jo, jash qytetit in questa zona vicino a scuola. Në këtë shkollë. Më fali, në këtë zonë, pranë shkollës. Si, qao? Po, për shëndetje. No, papa ama andare in trenu. Jo, babaji pëlqen të shkoj me tren. Non tutti, solo Giulia. Jo të gjithë, vetëm Giulia. Grazie, io sono Stefano, piacere. mi Derit. Uno, Iam Stefano. C'nai si. Allora, com'è che dovete completare, o meglio dire com'è che dovete abbinare queste frasi con l'altra? Allora, cominciamo con la prima frase. Ciao, si nuova, no? La frase che dovrà essere abbinata a questa è proprio... Sì, ciao. Sì, ciao. Benvenuto, io sono Roberta. Grazie, io sono Stefano, piacere. Abiti qui vicino? No, fuori città. Dove lavora il tuo papà? In questa zona, vicino a scuola. Torni a casa in macchina? No. Papà ama andare in treno. Conosci già gli altri studenti? Non tutti, solo Giulia. In questo modo si fa l'abbinamento delle frasi, in questo esercizio. Passiamo adesso nell'altra pagina, cioè nella pagina 96, con il terzo esercizio: dove il David unite le forme giuste dei verbi, come nell'esempio in rosso e scoprite in quale città è il David di Michelangelo, cioè si tratta della statua di Michelangelo. Il vostro compito è quello di trovare la forma giusta del verbo. Pra, uh, nëse do ndiqni formën duke gjetur pra formën e dur të foljes, foljeve dhe duke i lidhur ato me shigjeta, shigjetat do të na çojnë në njërin prej qyteteve që është Milano, Firenze, Roma dhe Palermo. Dhe në njërin nga këto qytete gjendet statuja e Davidit të, të Michelangelo's, të piktorit Michelangelo. Allora, la prima, nella prima colonna il verbo giusto è proprio io ascolto. Comunque, oltre a, questo, a questa forma, secondo voi nelle altre forme esiste, cioè, esiste un'altra forma corretta? Per esempio, possiamo dire tu prende. No? A mondo semine tu prende. Io? Perché doveva essere tu prendi. Lui dormiamo. Voi scrivi. lui torno, noi mandi, io partiamo. Nessuna di queste forme è corretta, tranne io ascolto. Pra as njëra nga format e dhëna të folive, nuk është e dura, sepse nuk kemi përshtatjen e kërë me uh, foljen, pra e për emrit në këtë rast, me foljen. Përveç të parës, e para është okej. Okay. Pasiamo nella seconda colonna. Kalojm tani te colonna e, e dytë. Tu dormo, lei scrive, noi ascoltate, voi prendo, lui torno, voi amate, tu leggi. La forma giusta in questo caso sarebbe lei scrive, ayushkran. Ma oltre a questa forma, secondo voi, esistono altre forme corrette in questa, in questa colonna? yush, existo in formato tu dura, corrette, uh, noctocolon? Io direi di sì, pra un tem, se po. Per esempio, noi possiamo anche dire voi amate, uh, scorrette, oppure tu leggi, ti lezzò. Queste sono le forme corrette dei verbi in questa colonna. Passiamo nella terza colonna. Noi mangiate, voi partono. Noi abitiamo, lei lavorate, loro giocano, tu leggete, loro abito. Secondo voi, quali sono le forme corrette in questa colonna? Per esempio, noi possiamo dire noi abitiamo, no? Oppure, loro giocano, altre forme non esistono. Cioè in questa colonna soltanto queste due forme sono quelle corrette. Nell'ultima colonna, nell colonna troviamo proprio le forme. Lui leggiamo, io lavori, loro gioca, lui conosce, loro prendete, tu mangio, lei ascolti. Secondo voi qual è la forma giusta in questa colonna? perché esiste solo una giusta. Se passius, io direi, lui conosce. Ai, nè. Allora cerchiamo di unire le forme giuste dei verbi con una treccia, per esempio, possiamo fare questa cosa e vediamo che la treccia ci, ci porta proprio nella città di Firenze, cioè... La statua di Michelangelo si trova proprio nella città di Firenze in Italia. Passiamo adesso a completare l'esercizio numero 4, il quale ha a che fare ancora con i verbi, con la coniugazione dei verbi. Si tratta dei verbi regolari, cioè dei verbi che finiscono in are, ere oppure ire. Prea, u strimi catr, cat me plotsimin e folieve, te regulta ncone tashmetu Cosa fanno? Completate con la forma giusta del verbo come nell'esempio in blu. Pra çfarë bëjnë ata? Plotsoni me formën e dur të foljeve si të kushtrimi, me, uh, si të kshembuli më falni me blu. Pra si ku se është kruar me blu. Ciao, sonë Alessia. Io, pra përshëndetje, jam Alessia. Un, në të treja rastet, folje duhet vendoset në vetën e par njëjë, sepse është për emri, është dhe për emri io, un. Il primo verbo è ascoltare, che nella prima persona singolare fa io ascolto, un de joy. Ascolto musica con il mio cellulare. Il secondo verbo è scrivere. Come fa il verbo scrivere nella prima persona singolare? Non so se vi ricordate, però diciamo io scrivo, io scrivo, pra un schruai conoscere molti studenti. Un gno, student, come fa il verbo conoscere alla prima persona singolare? Io conosco molti studenti. Fra un student. La seconda, il secondo gruppo, meglio dire, il secondo gruppo delle frasi. Questa è chiara. Lei, chiost chiara, ion, cioè i verbi in questo caso dovranno essere usati nella terza persona singolare lei come fa il verbo studiare nella terza persona singolare lei studia lei studia a studion lei studia molto abitare lei abita fuori città io banon yas qitetit l'ultima frase il treno ogni giorno Il verbo e prendere. Pra ajo mer trenin çdo ditë. Lei prende il treno ogni giorno. E tu po ti Foljet e vendosurat e grupimi të reti fjallive duhet të vendose në vetën e dytë njëjës, a? sepse është për emrit tu. Il primo verbo e abitare. Kome fa il verbo abitare kja partjene la prima konjugacione? uh, quando dovrà essere coniugata nella seconda persona singolare. Pra si bon kjo folje në vetën e dytë njëjës, folje grupit par, abiti. Abiti. T, non so se vi ricordate di questa forma. E tu, abiti B, T, in città, po ti, A, B, N, dormire in classe, A, A, F, in classe, dormi in classe, leggere molto, Il verbo leggere nella seconda persona singolare fa leggi. Leggi molto a le shumë? Come già vedete, tutti i verbi finiscono in i. Si se shikoni, të gjitha foljet mbarin me i, sepse mbarisa i është tre i vetës o dytë njëjes në kone tashme të mënyrës dëftore, për të gjitha foljet, si të grupimit parë, të dytë, ashtu edhe të dretë. Il quarto grupo delle frasi. Io e Chiara. Uno dhe Chiara. Se diciamo io e Chiara, intendiamo il pronome personale noi. Pra kur themi un dhe Chiara, nën kuptojmë për emrin vetor ne. A scuola pranzare. Pra pranzare do të të drekosh. Kjo folje në vetën e par shumës bëhen noi pranziamo. Pranziamo a scuola. Pra ne Drekoim nškol pranziamo. Conoscere nuovi amici. Noi conosciamo conosciamo nuovi amici. E l'ultima frase, incontrare. Il verbo incontrare nella prima persona plurale fa incontriamo. Noi incontriamo. Molti studenti. Ne t'accomśi un student. L'altro gruppo delle frasi. Tu è chiara, chiara". Curtemi ti dichiara. Cortemi ti decchiara. non c'è problema. Voi. Ah, poi, oh, oh. Tu è chiara, vuol dire voi. A scuola, in bicicletta, arrivare. Come fa il verbo arrivare nella seconda persona plurale? Voi, arrivate. A scuola in bicicletta. Pra iu, me arrivate. Prendere. Il verbo prendere nella seconda persona plurale fa prendete. Prendete l'autobus. E alla fine il verbo scrivere. Il verbo scrivere nella, scusate, nella seconda persona plurale fa scrivete. Scrivete molti messaggini Giulia e Paolo. Giulia e Paolo sono loro. Giulia Paolo non a poi ho il verbo dormire, dormire nella terza persona plurale fa dormono, dormono. Allora, Giulia e Paolo dormono in classe. Giulia de Paolo Flennon Class Leggere Giulia e Paolo Leggono una rivista di sport Giulia de Chiara Leggeo Paolo Mafani Leggeo in New E alla fine il verbo scrivere alla terza persona plurale fa scrivono eh? Loro scrivono Molto durante la lezione d'inglese. In questo modo abbiamo finito anche con l'esercizio numero 4. Per passare nel quinto esercizio, che si trova nella pagina 97, il quale ci chiede di completare il testo con le parole date. Pratěkürstrim, duet plozoim tekstin, mi fialot Le parole date sono scuola, interessanti, oggi, gentile, simpatica, musica e bella. Un beso se tu non kemi fjalë të vështira, megjithatë për kthimi i këtyre fjalëve do të ishte shkollë, interessant, sot, i ose e sjellshme, simpatike, muzik dhe e bukur. Provoni të plotësoni tekstin me fjalët e mësipërme në mënyrë që fjalitë të marrin kuptim të plotë. Allora, cominciamo con ehm uh, ehm uh, cominciamo di completare le frasi secondo il modo giusto, cioè completare le frasi in modo giusto. Allora, la prima frase: Ciao ragazzi, che giornata oggi? Eh? dobbiamo completare con la parola oggi. Cfar dite sot. Una giornata importante. Një dit e rëndësishme. Una, puntini, puntini, nuova. Una cosa. Una scuola. Nuova. Një re. Tanti compagni nuovi. Shumë shok të rinjë. Roberta è una ragazza pra Roberta është një vajz kujdes këtu mbimrat për të karakterizuar Robertën janë dy mund të jetë simpatika ose bela të dy këta mbi do të ishin të vlefshëm për të plotësuar uh, fjalinë e më poshtme, për arsye sepse janë mbi të gjinis femërore numrit njojës, ashtu si kurse është dhe emri Roberta. Pra, mund të plotësoni ose me fjallën simpatika, ose me fjallën bella. Un po zjedh të vendos fjalën Bella. Pra Roberta është una ragazza bella e intelligente. Roberta është një vajzë e bukur dhe e zgjuar. Stefano è un ragazzo molto sportivo. Pra Stefano është një djalë, çfarë djali? Shumë sportiv. Mbiemri i dur në këtë rast do të ishte mbiemri gentile. Gentile pra është një djal i sjellshëm dhe shumë sportiv. Kristina e Si është Kristina? Mbimri ë që lam pak më parë ishte simpatika dhe ky do të ishte mbimri dur apo fjala e duhur për të plotësuar uh, fjalin e mposhtme. Pra Kristina e simpatika e ama komunikare. Pra Kristina është simpatike dhe pëlqen të komunikojë. Fabrizio non parla molto. Lui ascolta tanta cosa. Tanta musica, no? Pra Fabrizio nuk flet shum. Ai shumë. Ai dëgjon shumë muzikë. Tutti i ragazzi sono interessanti. Të gjithë djemt ose të rinjt janë interesantë. Queste sono le parole che dobbiamo usare per completare l'esercizio numero 5. Passiamo un po' nell'esercizio numero 6, il quale uh, ci chiede, diciamo così, di completare gli spazi vuoti con gli articoli giusti. Lo zaino di Chiara, Chiorchanta e Chiara, cioè questi sono gli oggetti che si trovano nello zaino di Chiara. Mettete l'articolo indeterminativo come nell'esempio in blu. Gli articoli che dovrete usare per completare questo esercizio sono un, uno, una e un apostrofo. Pra, në këtë ushtrim duhet të plotësoni vetëm me njërin nga nyjet, me njërin nga nyjet e dhëna, që janë un, uno, una apo un me apostrof. Cominciamo con la prima parola, astuccio. Astuccio, sikur se shikoni edhe nga pamjet, është portofoli ku vendosin mjetet e shkollës, që fëmijët vendosin mjetet e shkollës. Duke ditur që fjala astuccio i përket gjinisë maskullore, numri 1 është dhe këtë na e tregon zanorja në fund. Ndërkohë fillon me një zanore. Nyja e duhur në këtë rast duhet të ishte un, un astuccio. Diario, Anche in questo caso dobbiamo completare con l'articolo un diario. Fotografia. La parola fotografia appartiene al genere femminile, però comincia per una consonante, cioè l'articolo giusto sarebbe una fotografia. Dizionario fialori, maschile, singolare, che comincia con una consonante e vuole l'articolo un un dizionario ipod per la parola ipod l'articolo è già usato il quale è un, un ipod telefonino anche in questo caso si tratta di un sostantivo del genere maschile numero singolare che comincia per una consonante cioè l'articolo anche in questo caso dovrà essere un calcolatrice fate attenzione la parola calcolatrice appartiene al genere femminile, cioè dobbiamo completare con l'articolo una calcolatrice. Libro di geografia, libro di geografia. L'articolo giusto in questo caso sarebbe un libro di geografia. Matita, matita slapsi. però al, nella lingua italiana la parola matita appartiene al genere femminile. Pra, fjallë lapsi në italisht i, përk i përket gjinis femërore. Për këtë arsye, duhet të plotësojnë me njën una, una matita. Kjave di kaza, qëllësisht i pisë. Edhe fjalla kjave në italisht është në uh, gjinin femërore. Pra, ndaj, njëja e durë do të ishte una kjave di kaza. Rivista, rivista i përket gjinis femërore. L'articolo giusto dovrebbe essere una rivista. E alla fine, alla fine scusate, cd room, eh? compact disc, cd. In questo caso la parola cd, che appartiene al genere maschile, numero singolare, vuole l'articolo un, un cd room. Questi, uh, questi sono gli articoli con i quali dobbiamo completare l'esercizio numero 6. Per passare adesso nell'esercizio numero 7, nel quale dobbiamo scegliere l'articolo indeterminativo corretto. Fate attenzione: in una frase ci sono tre articoli. Pra cuides, ka tre të duhuren, pra të e duhur, per Cominciamo con la prima frase. Allora, la prima frase: la mia scuola è in centro, in vecchio palazzo. Scola ime ost nocender. No, no, palazzo vietor. Secondo voi, qual è l'alternativa giusta? Uno? Un? Oppure una? Dobbiamo ricordare il fatto che la parola palazzo appartiene al genere maschile singolare e l'articolo corretto in questo caso sarebbe un vecchio palazzo. È bella! Pra, më falni. Fjala e parë për këtë: Shkolla ime është në qendër, në një pallat të vjetër. E bella perché è vicino a grande parco. Është e bukur sepse është afër një parku të madh. Anche in questo caso abbiamo le alternative: uno, un oppure un apostrofo. L'alternativa giusta sarebbe anche in questo caso l'articolo un. Un grande parco perché la parola parco appartiene al genere maschile numero singolare e comincia per una consonante. Durante l'intervallo di solito incontro le amiche sotto grande albero. Gjat pushimit të gjat, zakonisht un takoj mikeshat e mia posht një peme të madhe. Grande albero. Në këtë rast duhet të përdorim mënyrën uno un apo un me apostrof. Edhe në këtë rast, një e dur do t'ishte un papës, ap apostrof. Kjo për faktin sepse fjalla albero para prijet edhe nga mbjemi grande, por i përket gjinis ma shkullore numrit njëjës. Un grande albero. Parliamo, gjokiamo, opure mangiamo, panino. Ascoltiamo canzone, scriviamo sms, E le libro o rivista. Në të gjithë emrat duhet të vëmë njëjën për katsë. Flasim, luajm, ose ham, panino. Fjalla panino i përket gjinis më shkullet në minjojës, atër njëja e durë do të ishte uno, una, oppure un. Në kësto kazo dobbiamo bëjamë kompletare kënë lërtikullë unë panino. Kancone, fat atencione, kancione apartine al genere feminile, pra ne dë një këngë. Perqo, l'alternativa gjusta sarebbe una kancone. Skriviamo SMS, shkruajmë një SMS. Bë një kujdes me fjallën SMS, sepse është një emër që fjallën me së të papastër. Pra ndaj, një e dur do t'ishte uno SMS. E legjamo... Libro, La parola libro già sappiamo che prende l'articolo un, un libro, o rivista, visto che la parola rivista appartiene al genere femminile, dovrà essere completata con l'articolo una, rivista. In questo modo abbiamo finito anche con questo esercizio per passare nell'esercizio numero 8 della pagina 98. Cercate nel cruci-puzzle sei espressioni di saluto come nell'esempio in blu. Tra queste, trovate quelle adatte ad ogni immagine. Prate ky puzzle i këtu do të gjejmë 6 shpreje të cilat ne i përdorim për të përshëndetur dhe pasi ti kemi gjetur mund ti kombinojmë me pamjet që kemi tek figurat e dhëna. Atër Për të gjetur këto, shpreje duhet të shikojmë si horizontalisht, ashtu edhe vertikalisht në pazëllin e dhanë. Mundo unë i t'i gjeni njërë vetë dhe pas taj unë po ju jap alternativat e tukura. Ko me gjave la parola qao e skrita in blu, qoe e quasi pronta, diciamo così. Il primo saluto e proprio tramite la parola ciao. Poi l'altro saluto, non so se avete trovato, la parola nella prima colonna la parola buonanotte buonanotte natanemir l'altra parola si trova in questa colonna qua dove viene scritto buongiorno buongiorno poi passiamo ne, uh, orizzontalmente troviamo le parole orizzontalmente la prima parola scritta che serve per salutare una persona è proprio la parola arrivederci. Arrivederci. Un'altra parola si trova proprio uh, qua, qua sotto ed è proprio la parola buonasera, mio broma buonasera. L'ultima parola che noi usiamo per salutare una persona è proprio questa qua: a domani. Queste sono le parole che abbiamo trovato in questo puzzle e possiamo, le quali possiamo usarle per completare le immagini. Per esempio, nell'immagine A vediamo gli amici che si salutano, cioè possiamo completare questa immagine proprio con la parola ciao mh? perché si tratta di un saluto informale. Prato che c'è un solo schifo informale, Oppure, nell'altra immagine, vediamo una mamma che sta dando la buona notte al proprio figlio. Eh? Cioè, nell'immagine B possiamo completare con la parola buona notte, Nathanemir. E alla fine si tratta di un, di un incontro fra due colleghi, forse. Eh? Cioè... Una delle parole che possiamo usare in questo caso può essere arrivederci. Arrivederci oppure a domani eh? perché sono tutte e due parole che vengono usate anche nella lingua formale, passiamo adesso nell'esercizio numero 9, dove dobbiamo abbinare le frasi alle vignette. Pra. tek ushtrimi nëmër nëndë, duhet të plëcojmë fjallit e dhona me pamjet e dhona në këtë rast. Kuali sono le frazi? Dove abitate? Ku in centru? Ku banoni? Këtu në qëndër? Piacere, Kjara. Kënaj si, unë jam Kjara. Sono di bari. Jam ga bari. No, in treno, sono 15 minuti. Jo, me tren janë vetëm 15 minuta, pra bëjt fjalë për distancën e rrugës. Mjo padre preferi il trenu al auto. Baba i im preferon trenin në vënd të makinës. A, e da kuanto tempo se i kui? A, e prisa ko është këtu? In aut, in, in uno studio kua vicino, e arkitetto. Në një studio këtu afer, është arkitekt. Me këto fjali do të plocojmë fjalët, imazhet e dhëna ku njëra pjesë e dialogut është e dhënë. Për shembull, në fjalinë e parë. Ciao, io mi chiamo Paolo. Përshëndetje. Unë jam Paolo. Secondo voi, qual è la frase giusta con la quale dobbiamo completare questa vignetta? Pra, cila do edu, të ishte fjalia e duhur në këtë rast Porto per tuar PAMIEN EVAN. Sì, mendoni, Io direi che per completare questa vignetta, la frase giusta sarebbe proprio la seconda frase, cioè PIACERE, CHIARA. Possiamo completare questa vignetta proprio con la frase numero due. PIACERE, CHIARA. PIACERE, DI DOVE SEI? CAN I SEE? BRING YET? Secondo me la frase giusta in questo caso sarebbe proprio sono di Bari, cioè la terza frase. E completiamo con il numero 3. Passiamo nell'altra vignetta. In questo caso si tratta di una risposta. Siamo a Firenze da due mesi. Ora mio padre lavora qui. in Firenze pri du mues. Tani babaim punonctu. Qual è la, la frase giusta in questo caso che dobbiamo usare per completare questa vignetta? Io direi che sarebbe la frase numero 5. Ah, e da quanto tempo sei qui? Cioè dobbiamo completare questa vignetta proprio con questa frase. L'altra, l'immagine D. Nell'immagine D si tratta di una domanda. Ah, e dove? Eh? Pocu. E la frase che dobbiamo usare sarebbe in uno studio. Qua vicino e architetto. Cioè la sesta frase sarebbe quella giusta in, una, in uno studio qua vicino e architetto. Passiamo nella vignetta. E anche in questo caso si tratta di una risposta. No, fuori città a Fiesole. Io, a Fiesole e duhur per Io direi proprio la prima domanda. Dove abitate? Qui in centro? No, fuori città. A Fiesole. E l'ultima vignetta? Ma è lontano? Po' a Quello che rimane è la quarta frase. No, in treno sono 15 minuti. Mio padre preferisce il treno all'auto. In questo modo si completa viene completato anche questo esercizio per passare adesso nell'esercizio numero 10. Completat il testo con le forme corrette dei verbi. Pra, plotsoni tekstin me foljet e dhurë, me format e dhurë të foljeve. Ideja është që foljet që janë vendosur këtu i përkasin kryesisht grupimit të tretë. Por Mbani mënd, bëhet fjalë për atë grupim që zjedoj me pjesën i së të së. Nuk e di nëse mbani mënd, apo jo, por për shembu, njëra nga folje që zjedojt me i së të së, për shumë mund ishte folja uh, preferire, uh? si zjedojt kjo folje, i bë njëri kujtesë shkurëtër, i jo preferisko, tu preferishi, lui lei preferishe. Noi preferiamo, voi preferite, loro preferiskono. Këto folje të cilat në klapa janë dhe në mënyrë në formën e tyre të pasjeduar, duhet i përshtasim me krye fjallën dhe t'i vendosim në kone tashme të mënyrës dëftore. Filoj? Ciao, sono Chiara. Sono di Bari. Përshëndetje, unë jam Chiara dhe jam nga Bari. A skuola studio 8 materje italiano, inglese, matematica, geografia, storia, scienze, arte e informatica. Në no shkollë studioj të të lëndë, italisht, anglisht, matematik, geografi, histori, shkenca, arte dhe informatik. Iu sono brava in italiano, ma preferisco la storia. Dovrete kompletare kon la forma preferisco perché il verbo preferire nella prima persona singolare fa preferisco. Ma preferisco la storia perché la prof è simpatica. Un jam e zonja në italisht, pra jam e mirë në italisht, por preferoj historin, sepse mësuesja është simpatike. A casa io, il verbo pulire, nella prima persona singolare, fa pulisko. Pulisco. A casa io pulisco la mia camera il fine settimana. Prano stupi un pastroi zomontime no fondiamo. La mia mamma dice sempre. Non haime ma Chiara tu dormire tanto. Come fa il verbo dormire per la seconda persona singolare? Dormi. Chiara, tu dormi tanto e non il verbo pulire adesso per la seconda persona pulisci mai. Pra, në na ime më thot gjithmonë, kjara, ti flet shumë, ti flet shumë dhe nuk pastron kur. Ufa, ragaci, ufa, rinjve, a, u fa, i ragazzi, u fa, të rinve, u pëlqenë, preferojnë të qatojnë. il verbo preferire per la parola, parola ragazzi prende la forma preferiscono i ragazzi preferiscono preferiscono i ragazzi preferiscono chattare al computer con gli amici ascoltare musica e non pulire fra trinve o pulcein t prefer t chattoin trinve Për të rinjë preferojnë të qatojnë në kompjuter me mishtë, të dëgjojnë musikë dhe të mos pastrojnë. I genitori, pero, non, il verbo ascoltare, per la parola genitori, për ata, si bën folja ascoltare për ata, non, ascoltano, non, ascoltano, e non, il verbo kapire, fatë atencione, si konjuga kon ISC, non, kapiscono. Noi, ragazze, pra prindrit nuk na dëgjojnë dhe nuk na kuptojnë ne të rinjve. Në këtë mënyrë, plotsojmë edhe këtë ushtrim për të kaluar tani më në faqen tjetër. Esercizio 11. Alesja intervista il professor Zanotti e Chiara. Abinate le domande a le risposte date. Pra Alessia interviston profesor Zanotin dhe Kjarën. lidhni pyetjet me përgjigjet e dhëna. Bëni kujdes, kjo ushtrim konsiston në atë që ishte forma formale a, e komunikimit e mbaniman, forma formale që ka të në qëndër të saj pikërisht për emrin lej. Dhe foljet të cilat i uh, kësaj forme janë pikërisht foljet e vetës të tret nëmrit njëjës. Lei è di Firenze? Ai e ni unga Firenze? Lei come si chiama? Si chu e ni Sei brava a scuola? Ai e e mir në shkoll, pra ai e e zonja në shkoll? Di dove sei? Pringa je. Quale materia insegna? Cilën lënd një mësim? Ciao, i e pnimë si? Ciao, come ti chiami? Përshëndetje, si të quajnë? Atërë dhe të rajon është të vendosim pyetjet e dura si përgjigjeve të dhëna duke bërë në këtë mënyr atë ndarje midis forma formale dhe forma informale. Që il vostru kompito e kuelo di kompletare i dialogi kon le domande fate ma, uh, date ma fate attenzione alla forma formale e alla forma informale. Per esempio, nel primo caso, quando si dice io sono il professor Zanotti, unë jam profesor Zanoti. Si pas jush, kush do t'ishte pëtja e duhur në këtë rast? I o t'i rej propjo kuesta. Lej, kome si kjama? Visto kja bjamo a kefare kon la forma formale, dobbiamo usare proprio una domanda formale. Pra, mi qënë se kemi të bëjmë një formë formale, pëtja, me, me ato që qëhet e folura formale, pëtja e dur do t'ishte pikërisht ajo edhe në këtë formë. Dhe në rastin ton do t'ishte lej, kome, si kjama, ha? si quheni ju, io sono il professor Zanotti. L'altra risposta, No sono di Milano, pra përgjigje e radhës është jo, jam nga Milano. Për një përgjigje të tillë, pyetja e dur do të ishte lei e di Firenze, lei e di Firenze, pra a jeni ju nga Firenze? No, sono di Milano. E alla fine la risposta di professor Zanotti sarebbe insegno inglese. Pra përgjigja e fundit e thënë nga profesor Zanotti është un jap mësim në anglisht. Tani, për një përgjigje të tillë, pyetja e dur, cila do të ishte? Quale materia insegna? Eh? dobbiamo completare proprio con questa domanda. Quale materia insegna? Cila lëndë i jepni mësim? Nell'altra colonna abbiamo le domande che dobbiamo bja, do dobbiamo fare per Chiara. Ma fate attenzione, si tratta di un lingua, linguaggio informale in questo caso. Pra gjua e përdor nuk të rrasë të ishte informale, eh? sepse bëhet fjarë për 2.000 mi Dhe kur përgjigje e saj është qao, mi kjamo kjara. Eh? Për shëndetja, unë jam kjara. Quale sarebbe la domanda? La domanda in questo caso sarebbe qao, come ti kjami? Qao, come ti kjami? Pra për si të quajnë ty? Io mi chiamo Chiara, un cioem Chiara. L'altra risposta è sono di Roma. Përgjigjë e radhës është unë jam nga Roma. Për një përgjigjë të tilë, përgjigjë e duhet do të ishte. Di dido Didove sej, dove sej, për nga je, e alla fine, la risposta e abastanza. Përgjigjë e fundit është mjaftu Për një përgjigjë të tilë, përgjigjë e duhet do të ishte. Se i brava a scuola? Sei brava a scuola? Pra a je e mirë në shkollë, a je zonja në shkollë? Dhe përgjigja është mjaftueshëm. Ajo që unë do doja që ju të vinit në duke është pikërisht fakti që në kolonën e majtë të gjitha foljet janë vendosur në vetën e tret njëjës, sepse këtë në akushtëzon e folura formale, ndërko që në rastin e dytë, pra në kolonën e dytë, foljet janë të vendosura në vetën e dytë, ë, njëjës, sepse në një gjuhë informale ne personi që kemi përballë i drejtohemi pikërisht me anë të përemrit ti. Ushtrimi i radhës është ushtrimi 12 në të cilin na kërkohet të shkruajmë gjinin femërore të mbiemrave të dhënë. Nëse mbani në mënd ato që ju kam thënë edhe më herët, që emri ka përshtatet në gjeni dhe në numër me mbi emrin, ku kemi thënë për emrat që kanë në femërore dhe gjeni mashkullore, të njëtë një që do të themi dhe për mbi emrat. Pra, ashtu si kurse dhe emrat, edhe mbi emrat ka në dhe numër. Në rastin tonë, në në kërkoj të punojmë vetë me gjeni femërore të këtyre mbi emrave të dhanë. Skrivet e al feminile, komen e pra shkruani mbi në femërore si të këshembuli i dhënë. Bruto, bruta. I shëmtuar, e shëmtuar. Rosso, që të thot i kuq. Il feminile di questa parola sarebbe proprio rossa. E kuqe, rossa. Biondo, biond. Il genere feminile di questa parola è proprio La parola bionda, bionda finisce in A, bionda. Vecchio per la parola vecchio, il genere femminile sarebbe vecchia e vietor. antipatico, mi persona antipatico, il femminile sarebbe antipatica, antipatica, allegro. alegra i gëzueshëm e gëzueshme alegra korto i shkurtër për të thënë e shkurtër duhet të transformojmë zanoren o në a korta Ju jo direi që si tratta di un esercizio abbastanza abbastanza facile. Passiamo adesso nell'esercizio 13. Scrivete gli aggettivi in blu nella casella giusta. Pra, shkruani bjëmrat me blu, bjëmrat që janë dhe me blu, në kutin e duhur. Dityra juaj, po të shikoni ndërtimin e tabelës, është që të ndani në në femër në njëjës apo në shumës, dhe pasit i kemi bërndarjen përsa i përket numrit, duhet i ndajmë dhe me antë të gjinis, pra maskile, feminile, maskulore dhe femërore. Njërin bjëmër e ka dhën vetë, që është alegra, e gëzueshme. Hmm? Përse duhet vendoset këtu? Sepse në bjemi e legra, para së gjithash i përket gjinis femërore, dhe për këtë arsye marim kolonën e një gjinis femërore, por në të një të, një të nko, është në numri njojës a legra. Me gjitha të i marim bjemrat më radhë, Piero e simpatico e gentile. Simpatico, Pra Piero është simpatik dhe i sjatëshën. Para së gjitha është i përket numrit njojës apo numrit shumës i përket njëjësit apo jo. Më më vonë shohim, ai përket gjinisë maskullore apo femërore. Fjala simpatico i përket gjinisë maskullore. Pra duhet ta vendosim pikërisht në këtë vend këtu, simpatico. Gentile e njëjta gjë vlen dhe për fjalën i sjellshëm. Pra i përket gjinisë maskullore numrit njëjës dhe vendosim në këtë kuti, gentile. Paolo e bello e sportivo. Pra Paolo është i bukur dhe sportiv. Edhe në këtë rast, mbi Bello i përket sërish gjinisë mashkullore të numër njëjës, ashtu si kurse dhe mbi Sportivo, sportiv mashkullore në numër njëjës. Barbara e Allegra e Gentile. Barbara është, është e gëzueshme dhe e sjelëshme. Gentile. Fjala gentile i përket numrit 1-së sepse i referohet Barbaras, një personi, dhe në të njëjtën kohë është në gjinin femërore, gentile. Sikurse e vini re, në të dyja rastet fjala gentile nuk ndryshon. E kemi thënë këtë gjë, duke qenë se i përket atij grupimit ku emrat dhe mbiemrat që mbarojnë me e në numrin njëjës, mund të i përkasin edhe gjinisë femërore, edhe gjinisë maskullore. Luca e Davide sono belli e interessanti. Pra Luca dhe Davide janë të bukur dhe interesant. Belli, interesanti, janë dy mbimra që i takojnë numrit shumës të animo dhe i përkasin gjinis mashkullore. Për këtë arsye, duen vendosur pikërisht në këtë kuadrat këtu. Belli, interesanti. Kika e Alessandra sono alte e magre. Pra Kika dhe Alessandra janë të gjata dhe të dopta. Alte magre. I përkojnë gjinis mashkullore, pra në më fali femërore, janë, femëror, janë bje mra të gjinis femërore, por të numrit shumës. Këtë e kuptojmë edhe nga mbarisa e, por edhe nga fakti që i referohen dy personave, dy femrave në rastin tonë. Pra, alte do të ishte mbiemër i gjinisë femërore numri shumës e njëta gjë dhe me fjallën magre ha? gjinis gjini femërore numri shumës ushtrimi fundit në këtë faqe është pikërisht ushtrimi 14 e tu come sei descrivi il tuo aspetto e il tuo carattere po ti si je përshkruaj pamjen tënde dhe karakterin tënd pra duhet të plotësoni të jep një letemi të bëni një përshkrim të shkurëtër të vetës suaj. Duk filluar me foljen sono jam. Nëse do ndalonim pak, tek letemi ndoshta tek një pamje e përgjithshme e, e, e juaja, një, një mbje i përgjithshëm që karakterizon pamjen tuaj dhe karakterin tuaj. Cilët mund të ishin mbje e përstatëshëm në këtë rast? Për shemblë, për pamjen mund të themi i bukur apo i shëmtuar, i qatë apo i shkurëtër, ndërkohë që për karakterin mund të themi i gëzuar, i trishtuar, simpatik, antipatik, e të tjera si këto. Kujtës në përshtatjen me gjinin, nëse do të ishët një person ma shkullë, bjëmrat në përgjësi duhet të mbarojnë me e. Për shembu, duhet të thoshit, e supozojmë, sono, vello, e, alto, pra jam i bukur dhe i gjatë. Por, nëse do të ishit femër, do të thoshit sono bella e alta. Ndërsa përsa i përket karakterit. Nëse do t'ini në një djalë, do të soni sono simpatico. Pra jam simpatik, simpatico. Mentre una ragazza direbe sono simpatika. Un altro aggettivo che può caratterizzarvi è proprio l'aggettivo allegro allegro, ë i qeshur, oppure allegra e qeshur. Passiamo adesso sui capelli, parliamo un po' dei capelli. O i capelli, un i kanë flokët. Ku kemi folur për përshkrimin e personave, tek flokët kemi marr gjatësin, kemi marr dhe ngjyrën. Për shembull, mund të themi i kanë flokët e shkurtër dhe të zinj. Allora, o i capelli neri, Neri e korti. A, i kam flokët e zinë dhe të shkurëtër. Bëni kujdes, po të vini rëmbi emri mbaron me i, me mbarisën i. Kjo për arsye sepse i referojt emrit kapelli, flokët, në gjinin ma shkullore shumës. O, il nazo, une kam hundën, përgjësisht, themi kam hundë të vogël. O, il nazo, pikolo. Kami to Vogel. Io ho gli occhi, un camsuit, si mantiene su di persone. Possono essere neri, o gli occhi neri, camsuit e zin. O potrete dire ho gli occhi azzurri, ho gli occhi verdi, e così via. In questo modo possiamo fare una un, una piccola descrizione del nostro aspetto. Completiamo adesso gli esercizi. di questa unità con quello che si chiama test finale che si trova la pagina 101. Pra, e mbyllim ushtrimet e këti kapitulli me testin final që gjejmë në faqen 101. Bëjt fjal për një përmbledhje, le temi të një urive që keni marrë në kapitullin e parë. Ushtrimi i parë, ushtrimi A, në kërkon që të vendosim njëjat e dhëna tek teksti i më poshtën. mettete l'articolo determinativo il lo, la, l'apostrofo, i, gl, i, le o indeterminativo un, uno, una, un apostrofo, corretto cioè il nostro compito è quello di completare il testo con gli articoli determinativi e indeterminativi cominciamo con la prima frase Tommy è cane molto simpatico e intelligente Tommy è qenë, shumë simpatik dhe izhjuar. Si pas jush, duhet të jemi, Tomi është qenë një, shumë simpatik dhe izhjuar, apo është një qenë, simpatik dhe izhjuar. Në rastin ton, kemi nevoj për një një të pashquar, sepse duhet të themi, Tomi është një qenë, shumë simpatik dhe izhjuar. Pra, njëja e duhet nuk të rast, do të ishte njëra pre njëve jëshuse, pra, unë, uno, un, apo un apostrof në rastin tonë kemi nevoj për njën unë kane, sepse fjalla kane i përket mashkullores, gjinis mashkullores në mërit njëjës. Allora, ton mi unë kane molto simpatico e inteligente. Vive a Pisa, in grande casa, casa. Pra jeton në Pisa në një shtëpit të madhe, a? casa. Visto che la parola casa appartiene al genere femminile numero singolare, l'articolo giusto dovrebbe doveva essere un allora vive a Pisa in una grande casa con bel giardino me një është të bukur giardino maschile singolare in questo caso dobbiamo completare con l'articolo un un bel giardino suo miglior amico e kiko kujdestani miku i ti më i mirë është kiko miku në të rast Emri është vendosur në trajtën e shquar, pra ka nevoj për një një të shquar. Dhe një e dorë në rastin ton do tishte il, il, pra miku i timi mirë, il suo miljore, amiko e kiko. Gato nero kon oki verdi, pra mace e zez me syti e shile. Kur thimin mace e zez, kemi parasysh që kemi nevojë për një ny të pashquar indeterminativo, sepse duhet të themi një mace e zezë. Pra, un gato nero. Ndërsa për fjalën syt, kemi nevojë për nyjen e shquar, syt të, me syt e gjelbër. Dhe nyja e shquar e dora në këtë rast do të ishte pikërisht nyja li gjelei kon gli occhi verdi, sepse fjala oki bën pjesë në atë të grupimin e emrave të gjinisë maskullore numri shumës që fillon me zanore. Për këtë arsye mbyë durrsh gjelei. Uh, ke non mangja peshe që nuk ha peshkun peshkun pra në trajt të shquar sërish rishve peshku ka nevoj për një një të shquar që në rastin ton njëja do të ishte il ke non mangja il peshe tomi në mangja di tutto ndërsa Tomi ha gjithë shka. Pizza. Pra kur themi ha pizzën, kemi parasysh pizzën, në përgjësi, pra kemi nevoj për një një të shquar. Pra fja la pizza, ka nevoj për një një la, la pizza. Spaghetti. Kujdes, kemi sën e papastër, sërish me trajtë shquar. Gjë spaghetti. E dorme tuto dhe fle gjithë ditën. Edhe fjala ditën është e vendosur në tretën e shquar. Për këtë arsye, kemi nevojë sërish për një një shquse. Il gjarno. Në këtë mënyrë, plotsohet ushtrimi A. Me një e shquara apo të pashquara si pas rastit. Pasja më në lë ezercicio B. Ezercicio B që kjede di dare la risposta di shelljere, la risposta koretta. Pra zgjithni përgjigjen e duhur. Në la prima frase, i ragazzi in classe. Abbiamo tre alternative. Pra në, në, në fjalinë e parë. Të rinjtë në klasë. Kemi tre alternativa: studiano, studia apo studiate. Si pas jush, kush është forma e duhur që duhet marrë folja në të rast? Kujdes. Fjala ragaci, nëse do të do të i referohet një përemri vetor do të ishin ata, ata. Dhe forma që duhet të marri folja në vetën e tretë shumës, do të ishte pikërisht studiano, studiano, Allora i ragaci, studiano in klasse, të rintë, studiojnë në klasë. La sekonda fraze, Alessia, tu il gelato a limone o al cioccolato? Pra Alessia ti preferon a kuloren me limon, apo me cioccolato? Le alternative sono, preferisce, preferisce, Preferiamo, preferisci. Secondo voi qual è quella giusta? Preferisci. Cioè tu preferisci il gelato al limone o al cioccolato? La terza frase. Giulia per le vacanze con la mamma e il papà. Pra Giulia për pushime me nënën dhe babain. Si pas jush, Gjulje do të niset për pushime, po kushush forma e parte, parto o partite. parte Giulia parte per le vacanze con la mamma e il papà Nella quarta frase le alternative sono pulisce pulisco puliamo La frase sarebbe io la mia camera Allora, visto che il pronome è io, la forma giusta del verbo in questo caso sarebbe io pulisco pulisco la mia camera. Un pastroi domontina. Noi molti sms agli amici. Scriviamo, scrivete oppure scrivono. Se diciamo noi, la desinenza del verbo è sempre i amo nel presente dell'indicativo, cioè l'alternativa giusta è proprio questa. Noi scriviamo. Molti sms agli amici. Voi ascoltate, ascoltiamo o ascolti musica rap? Pra you do Johnny music rap. La forma giusta del verbo in questo caso sarebbe proprio ascoltate. Voi ascoltate musica rap? A do Johnny you music rap? In questo modo completiamo anche l'esercizio B della de prima unità che ha a che fare con i verbi nella uh, nel presente del indicativo. Pra në këtë mënyrë, plotësuam dhe ushtrimin B të kapitullit të parë që ka të bëjë pikërisht me zgjedhimin e foljeve në konet tashme të mënyrës dëftore. Ndërkohë, në ushtrimin C na kërkohet të gjejmë fjalët sipas imazheve të dhëna. Bëj, bëj fjalë për pjesët e trupit. Trovaten el nel cruci uh, puzzle le Parole che corrispondono alle immagini date. Per Geni, notabene è un posto, ci corrispondono in Pami e Vettadonna. Cominciamo un po' dalle immagini. Nella prima immagine, che cosa notate? Per far venire e si tratta di un occhio. Occhio, orsuri. Allora, dovete trovare dove si trova proprio la parola, dove è nascosta eh? la parola occhio. La stessa cosa dovete fare con la parola cappelli, flocot, se psichan flocot, non poi minod dito, mano, naso, piede, braccio e bocca. Cominciamo a trovare un po' queste parole. Dov'è che sono nascoste queste parole? Allora, non so se avete trovato la parola occhio, però la parola occhio si trova proprio qua. Nella colonna verticale, poi c'è la parola cappelli. I capelli sono scritti orizzontalmente. Cappelli. L'altra parola è ditto, ecco anche la parola dito dove, dove è nascosta, mano, la parola, mano, si trova anche questa orizzontalmente ed è nascosta proprio qua. Poi abbiamo il naso. La parola naso si trova qui in fondo, nell'ultima riga. Piede. La parola piede è scritta verticalmente. Piede. Poi c'è il braccio. Dov'è la parola braccio? L'avete trovato? Eccola anche il braccio. Dove è scritta? Per poi completare questo esercizio con la parola bocca. E la parola bocca, eccola. Eccola dov'è. Anche la parola bocca e con questa parola abbiamo finito anche con l'esercizio C e allo stesso tempo abbiamo finito con tutti gli esercizi dell'unità 1. Eh, noi ci sentiamo alla prossima per lavorare con gli esercizi del, della seconda unità. Fino ad allora io vi auguro una buona giornata. Ciao.